Me ardhjen e Donald Trumpit në pushtet po flitet që domethënë do të kemi edhe lirimin e ish presidentit Hashim Thaçi. Por kjo është një paradoks në vete për arsye se ishte Trumpi në pushtet kur Hashim Thaçi u arrestua nga gjykata e Hagës. Mirë, Trumpi nuk kishte kontroll mbi gjykatën e Hagës, gjykatën e Hagës e kish Kabala në kontroll dhe ishin të njëjtët gjyqtarë ai Smithi që ka qenë kundër Thaçit, që ka pasur Është e vërtetë, padi dhe kundër Trumpit, dhe Trumpi nuk mund të ndikonte dot mbi ta. Madje mund të them që Thaçi është dënuar pse pranovi të shkonte në shtator të 2019-ës, pse pranoi dhe Kabala i ka thënë që ai nuk duhet shkojë që t'i jap Trumpit akses dhe një rritje të fuqisë në qoftë se ai do realizonte këtë marrëveshje paqe që ishte një pikë e nxehtë e globit para opinionit publik 3 muaj para zgjedhjeve. Do ishte një kartë e fortë e Trumpit që do ta përdorte. Mirë po këta jo më kot, atë ditë që ai u nis, i shpallën atë urdhrin e kërkimit nga ajo Haga në Vjenë në mos gaboj dhe në bisedime iku vetëm Abdullah Hoti, kundër të cilit s'ka pasur ndonjë gjë dhe s'ka pasur ndonjë mjet si ta kërcënonin, sepse ata nuk kanë dashur që askush nga Kosova të shkonte në bisedime. Edhe Vučićin Kabala e urren sepse e tradhtoi Kabalën duke shkuar në bisedime, sepse këtë gjë ja ka kërkuar Putini, i cili ishte dakord që të bisedoheshe dhe të krijoheshe një marrëveshje paqe nëpërmjet shkëmbimit të territoreve. Pa do të kemi lirimin e presidentit Hashim Thaçi me tani më që po kjo, është i njëjti njeri që kjo, e ka akuzuar dhe Hashim Thaçin edhe Donald Trump që është Jack Smith? Kjo do të varet nga kontrolli mbi gjykatën ndërkombëtare të Hagës. Në qoftë se Trumpi do të krijojë një shumicë atje me njerëzit e vet, do të arrijë të krijojë një shumicë, atëherë sigurisht që ai do kërkoj për është në nderin e tij që të kërkoj lirimin e financimit, nëse s'gaboj më duket ja kanë dalë gjykatës Hagës, apo nuk e kanë nënshkruar ende urdhrin. Po kanë presione të ndryshme që i bëjnë njëra tjetrës për ta kontrolluar gjykatën e Hagës dhe janë në bisedime, në negociata. Nuk dihet se si do të shkojë fati i gjykatës së Hagës. Po çka do të ndodhë me politikën në Shqipëri dhe në Kosovë, sa ka? Do të kemi, domethënë, krijimin e qeverisë Kurti 3 me ardhjen e Trumpit në pushtet, duke i ditë që raportet Kurti Trump, konkretisht Kurti Grenell janë raportet. Shiko, unë mendoj që Trump e duartroket një lloj rebelimit të Kurtit ndaj Kabalës. Sepse gjithë këto vite që Trumpi ka qenë në opozitë në Shtetet e Bashkuara, Albini ka treguar një lloj pavarësie ndaj kërkesave që i kanë bërë këta ndërkombëtarët, dhe ai ndoshta e shikon me simpati për këtë çështje, kurse Grenelli, për mendimin tim, është dritëshkurtër dhe e shikon më thjesht situatën, kurse Trumpi e shikon më të... A ka ndikim Grenelli tek Trump? Shiko, Trump nuk pyet asnjë. Trump gjatë bisedave me këshilltarët i aprovon për çdo gjë që i thon ata dhe në fund kur ata i japin një zgjidhje, ai u thotë jam shumë dakord dhe vetëm të nesërmen e shikojnë që ai u jep një zgjidhje tjetër të kundërt nga ajo që kërkonin ata. Pra Trumpi është i paparashikueshëm dhe A do të kemi qeverinë Kurti 3 sipas teje, Cako? Shiko, këta të Evropës do përpiqen ta ndalojnë Albinin, sepse e dinë që Albini nuk ju bindet për çdo gjë dhe nuk e duan, nuk e shikojnë me dashamirësi, por them që do të ketë një ndryshim të sjelljes nga Michael Rubio mbi Albin Kurtin dhe do ta shikojë si partner në Kosovë dhe unë mendoj që ambasada amerikane, tash që u caktua dhe një shqiptar aty, në mos gaboj, me origjinë nga Kosova, apo jo, si ambasador, do të ndikoj për afrimin e Albinit me Trumpin, por ky do të jetë një afrim i vështirë për shkak se Trump është shumë pranë Putinit. Pra, po do të ketë marrëdhënie shumë E kjo afrimi i Trumpit me Putinin, a do të ndikojë negativisht në marrëdhënien Kosovë-Serbi, a do të kemi një Nuk e besoj, sepse toka e Kosovës është një tokë kryesisht amerikane, pasi Shtetet e Bashkuara me borxh kanë paguar 45 miliard dollar gjatë kohës së luftës dhe Ai territor tashmë shikohet si një territor amerikan brenda Evropës. Dhe mund të them që Pa do të kemi insistimin e Trumpit për Kosova mund të jetë i vetmi vend që sido që të ndahet Evropa me Amerikën, se mund të hyjë në luftë Evropa me Amerikën. Evropa mendon të armatoset këto dy vjet dhe të sulmojë Rusinë. Trumpi nga ana tjetër mendon që në një moment të tillë të përshtatshëm të sulmojë Kanadanë dhe Groenlandën. Groenlandën është duke e marrë shumë shpejt. Pra do hyjë në luftë me familjen mbretërore daneze. Mirëpo Danimarka Sot gjithë vendet e Evropës janë shumë të bashkuara kundër Amerikës, nga globalistët, janë në unitet dhe këta të gjithë të bashkuar do reagojnë kundër Shteteve të Bashkuara dhe s'është çudi që më vonë të ketë dhe një luftë midis Evropës dhe Shteteve të Bashkuara. Pra do të kemi qeverinë Kurti 3, sipas teje, a? Dhe në qoftë se do arrijë t'i bëjë mbi 60 mandate, që mund të shkojë 61 me gjithë Fatmir Limajn, me vështirësi të madhe, në qoftë se do të realizohet kjo dhe s'do kenë presione këta 10 përfaqësuesit e këtyre grupeve të vogla jo serbe që janë në Shqipëri, në Kosovë, më fal, do të në qoftë se do të bëhet qeveria, do të jetë një qeveri shumë e brishtë, sepse secili do të ketë tekat e veta dhe duke e ditur që largimi i njërit mjafton të prishte qeverinë, atëherë këta do ta shfrytëzonin për përfitime personale maksimaliste, sepse raste të tilla të jepen rrallë në jetë dhe Albini për të mbajtur pushtetin do të detyrohet të bëjë shumë lëshime në një rast të tillë hipotetik, çka do ta dobësojë shumë si kryeministër dhe... A do të arrihet asociacioni i komunave? Nënshkrimi i tij me urdhrin e Trumpit? Trumpi kërkon, kërkovi dhe në bisedimet e para që bëri mes Abdullah Hotit dhe Vuçiçit që të ketë shkëmbime territoriale me qëllim që Serbia dhe Rusia të pranojnë vetëvendosjen e shqiptarëve por kjo do bëhet me shkëmbim territoresh, domethënë sa do marrin, aq do japin. Mm. Në qoftë se bëhet fjalë për 1000-1100 km katrore në ato tre komunat e veriut, po aq do japë në zonën e në luginën e Preshevës, Medvegjë, Preshevë dhe rrethinat e Bujanovcit. Dhe njëkohësisht shqiptarët do të kontrollojnë edhe një prej segmenteve të autostradës që lidh Beogradin, Nishin dhe Greqinë në atë territor. Dhe kjo do të jetë një gjë pozitive sepse Nëse nëse nuk vjen realisht edhe hipotetikisht nëse nuk vjen Albin Kurti në pushtet, kush sipas jush mund ta është më afër ta marrë pushtetin apo ta themelojë qeverinë në Kosovë? LDK apo PDK? Po kushtetuta e Kosovës njeh edhe vendin e dytë Por problemi është që nuk ka lënë afate që vendi i parë të ketë afate për të krijuar qeverinë dhe pastaj ta marrë vendi i dytë. Dhe me këtë fakt Albini po luan edhe po punon ngadalë, sepse qeverinë në fakt e kontrollon ai.